Përshëndetje. Unë jam Eshef Gërbeshi, arsimtar I teknologjisë. Sot në këtë orë, njësi mesimore të cilin do të zhvillojmë është formatimi I tekstit. Njësia mesimore gjendet në faqe 182 deri në faqe 195. Rezultatet e të nxënës të njësisë mesimore, nxënësi në fund të orës mesimore duhet të arrijë. Një mënyrën e formatimit të tekstit, realizon në mënyrë praktike formatimin e tekstit, krijon disa paragraf dhe I shënizon ato. Formatimi I tekstit. Procesi për punimit të tekstit në kuptimin e paraqitjes së tij më të mirë dhe më funksional paraqitet formatimin e tekstit. Ky proces përfshin zgjedhjen e llojeve të shkronjave, mallësinë e tyre, jezimin, nënvizimin, efektet e ndryshme mbi tekstin e të tjera. Të gjitha këto janë pjesë e grupit të veglave të cilat njihen me emrin font dhe I takojnë opsionet home. Opsioni home dison nga veglat për formatizimin të dritares së Wordit. Këto I kemi paraqitur disa veprime se si formatizohet testi. Për shembull kemi formatimet të gjitha llojet e formatimit ku gjendet në font. E kena font size, e kena mallësinë e shkronjave të cilën I vendosim, ngjyrën e shkronjave edhe kena përfshirjen e stileve të fonteve. Përdorimi I grupeve të veglave clipboard. Grupi I veglave clipboard përmban një grup veglave të cilat janë shumë të rëndësishme në përpunimin e tekstit. Opsionet cut, copy, paste, kanë natyrën e njëjtë të veprimeve me simbolet e tyre që paraqesin në Windows. Me anën të opcioneve këtë mundëson të prehen pjeset e zgjedhra e teksteve dhe të vendosen në monitorin e përkoshëm ose memorin e përkoshme, ndërsa nëse duam të kopiojmë ndonjë pjesë të tekstit zgjidhemi opcionin copy. Për të zbritur tekstin nga memoria e përkohshme, përdorim paste ose paste special. Shpesh na nevojitet që të përdormi edhe opcionet e tjera. Shpesh kemi nevojë të kërkojmë shkronjen fjalët e dëshirueshme ose karakteristikat e tjera. Kërkimi mund të bëhet në veglen Find, Advanced Find nga opsioni Home. Në këtë rast, pra, bojna përzgjedhjen të ndonjë fjali ose emri të cilën neve na nevojitet. Në rastin zëvendësimi të ndonjë shkronje atëhere, hymë në opcionin replace, e po të njëjtën dritare të shumëtën e realizojmë shkronjen E, e zëvendësojmë me shkronjen W, për zëvendësimin korrekt të kësaj në shkronje hymë në opcionin veprimi me paragrafës.
Gjatë formimit të tekstit, shpesh paraqesim nevoja që pozicioni I fillimeve të teksteve të jetë I ndryshëm nga ai zakonshmi. Kjo mund të bëhet me grupin e veglave paragraf të opsionit home, në foton e me poshtme është paraqitur dritarja paragraf. E kemi edhe shenëzimin I cili është I vendosur në monitor. Shenëzimi paragrafeve. Për shenëzimin e paragrafeve përdoren veglat bullets, anë numër ose shenëzimi dhe numërimi, nga opcioni home. Kjo bëhet ashtu që zgjidhja e paragrafit e caktuar dhe nga dritarja e paraqitur në figurën zgjidhje e njëra prej modeve, dhe më thani kemi paraqitur edhe në monitor, se qëfar veprime, ku e kena shenzimin edhe kena numrimin ose veprimin me numrat e tyre. Disa shenzimet e paragrafe, dhe më thani kemi paraqitur me pika, me shigjeta, me numra, me shkronja të ndryshme e të tjera. Përdorimi I tastit tap. Me qëllim të fillimi I rreshtet të zhvendosit për të njëjtën distancë, sa herë që kemi nevoj për kryrjen të ri, përdorim tastit tap. Dhe me thonë këtë kryrë rreshti, përdorim tastin tap në tastirë. Kjo zavendësohet nga tastira, ku e kemi vendosër edhe këto. Dhe veprimi tyne, këto do t'i bëjmë edhe në mënyrë praktike se si bëhet veprimi I tyre edhe në mënyrën praktike të punës. Prezentimin e vendosëm në shiritin edhe kalojme të veprimi tyre. E hapëm një dritare në të cilin dhe hapëm dritaren në të cimë falënë, një dritare ku këto veprojnë veprimin të ndryshme të opcionit fajnë, e hapëm, presim dhe sa të hapët një veprim, ku e kemi të vendosër tabelin, ku janë fondi I shkronjave, numrave, ngjyrave, e të tjera të cilat vizimi tyne, e tjera që kemë mundësi të veprojnë nga kjo dritare të cilin e kemi këto. E largojmë këtë opcion. Në qovë se e marëm, e selektojmë këtë dokument, edhe ose këtë tekst, në këtë rasto kemi mundësi të shumëta për shvendosjen e veprimet në mes, anën e djath, anën e majt, kena veprime të ndryshme me të cilat në veprojna ose kryojna një veprim të tjilë. Në qofë se kalujna të paragrafe, në shfaqe dritarja e paragrafe të cilin e folëm më heret, edhe kalujna të tabela, në shfaqe të një paragraf ku ne vendosim të lëmë paragrafin. Paragrafin të cilin e vendosim në të, në këtë rast e ka 0.5. Ne kemë mundësi shamëll 0.3 me vendosë. Shkuj në okejte veprime, kemi vendosë komandën në te. Në këtë rast, nëse dëshirunat që të shvendosimi reshten me mbrënsi të faqës, atërët vetëm kalojna me tab nga tastira, e shemrin farë forme, pra do e bëjës madhimin e pak të dokumentet, edhe të pjesa tjetër në të farë forme pra vendosit në këtë dokument të tjilë. Pra, këto janë disa prej këtyne opcioneve të cilat ne I përdormi, ne thamë që kemë mundësi të veprojna edhe me opcionet të ndryshme, shemë me bold italis underline, ose veprime me nënvizim të tyre,
kemë mundësi të ndrojmë edhe stilin e shkronjave, çfarë shkronjave dëshirojnë atë lënë, kena një varë, po për këto, për punën praktike, për këtë njësi, do e largojmë këtë, e kemë këtë dokument të cilin, pra ne veprojna me të, pas punës praktike të dashur nëzëns, pas punës praktike, kene edhe detyr shtepije, si detyr shtepije, kemi shkruani një tekst dhe formatojni në formën e mesuar, dhe me thonë formën të cilën e kemi mesuar, të formatojni një tekst, detyrat të dërgoni në mënyrë elektronike të arsimtari juaj e lëndës. Miru pafshëm dhere në orën ashme.